Non mi spara, dai. Fine. Ehi. Zotti, è dell'arma. Per confermare kill. Zombu katalani fejat. Ma bi messi ġarba di. Sa konti jettela? Sille mi jett li jett u di messi ġar. Nista ħalma fal gbira. Għet jispari sa. Dili da fil bots. Jettin, ti naħsefa u blu. Xej, fuck it. Għax kont ħajna kittax tara, rek nax naħsefa u blu. Nista naqbatu naqsa. Nisil tofa. Ie, għalij, għadij, għadij. Gasti. Jekk għal da s-sġa, eskja? Go? Le. Titħad minn ġa s-sġal minn naħa. Jekk tibqa sejjer dritt minn fejt ħad. Sabba, tibqa sejjer dritt toħraċ minn naħa l-oħra jem pika paħma. Ufej sejjer? Ibqa miexi jekk, eżat, eżat. L-alb nuqqaz jgħi l-alb u għu. Xabar, mi fijadi, guys. L-alb nuqqaz jgħi l-alb u għu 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 Jow lej. Rajtom, rajtom, rajtom. Rajtom, rajtom. Li baqat jendi. Mil-qot, wieħed, mil-qot. Tnejnem, tnejnem. Tnejnem. Ġit kar GSUV aħmar. Għaj, samħ dej l-lu, smekjem. Kamil. Tattaro. Għaddu bini wara kaver wara kabina. I'm first, just so. Oh shit, then. What are his marro? Marro, if one, you have power. Ah, yeah, I know. Where at barra? Nice. I shall have a shish. It is impossible, I think, shake, man. Over here, come on, oh, hey. Hey, man, what the fuck? It is not brought up. Oh, pop, pop, bombay brought up. Hey. Oh, damn, Adam and Daya. Must have sparalo, it's a doctor, Joseph, old body. Oh, don't say for loot, man, yeah, they up, bro. Yeah, no. No, Nice. Check in. Ah, okay. Don't look out, guys. Non c'è il veicolo, ora. Mi fai. Right stone. Ehi. Se provo a nine equip, fatti. Guarda, guarda, guarda. Le moglie, ma. Meno tagli le sius. Io non ho le sius. Dei il fan quasi, fai il fan. Unici anche, guys. Hanno sta fuoco. Alla teri, no? No, ti stiamo a tiri vicino, eh? Alla tiri, marcia, ti sparo, ma... Zabuca! Oh, oh, what the... what the... oh, dai, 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 guys, il mission è a hold. Scusate, ma... ma c'è strider a hold, lo sto già. Guys, il mission è a hold. Ehi, dov'è? Esma, meni a TQB, irregroupia, please. Xesploda. Attenta c'è il pick-up leak. Gori, gori, pick-up for Rike. C'è la leak, tutta leak. Xesploda. Le strider. Au, xate ti spada, min tahtna, men. Mela, madonna, ma c'è. Pick-up for Rike, hai tajrek. Boom. Le strider spada i tuoi tires. Helicopter, jay chopper. Mux min tahtna, sepp kerti. Yeah, ma wish, men. Fatt, ma min tahtna. Attenta c'è un pick-up, ti dorma xe hat. Jay chopper. Hai, hata ahot il mission.
Ijo me, nës jes është të rinë në amë, lëta ahot, halja, të amë. Alla, men, i kom në hapëna. Allora, më shëta, action. Ua, afe të ka pareq. Hira, shë hajo të lejle, da, hajo të lejle. Ua, kam rejë, dak. E këtë ka ferja, më të harës lejle. E, më nafsh me të du jena, më nafsh me të du jena. Ma, as jena, e të gërë shuni. Me gërë e të gërë fesh, ost. Daj, anë lut jah. Ma nafsh, ja. Erga, të rrjet, nice. Dikit se gjëra dhe dhe heda. Nej, a... Rrjet, në rrjet, në rrjet! Me fej. Ja, min e t'li spara dhe dhe bombe. Tërë fej të hërësi, kërë. E t'li e t'jara në Kevin, dak. Më do t'el fuh me la. Trider, Kev! Trider, ej. Wow. Gjall. Me mit. Jena. Shit. A, bale, bale, shkë falit alë. What the fuck? Alma. Flestrider. Hajde fide kë. Mo kam flestrider apo? Provoj lotni. Çorë të mor odim, u të çorë. Fa me tires gjë. E jak alfa ai lut tires mor odim. Dorë vën skrinë të me jam. Ma jam. Punchert. Ne ha pasë. Reloading, reloading, reloading. Cover me. Reloaded. Me klas to se fçaj. Okej, në zemë, në zemë. Çare, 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 çare. Bloody, bloody. Nice. Mit, mit. Mit, mit. O kafe, kef. Okej, në shansë. Awe nis, awe nis. Ate mihore, mihore, me këndi këtë tila, ne? Fejn, fejn, kef. NPC, NPC, asu dhek. Aha, kef. Et nëhrëp, nëhrëp, nëhrëp. Awe mihore, me? Mëndi këtë tila, në dejtë në rejtë. Pas safe, ja. Ah, what's here? At this much at is para for suppress. Linda, fuona, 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 fuona. Blam 107 the night stalker. Stay there fight. Ja, for fine, ja, be, ja, we hot. Ja, changing position. Ah, la innaj. Ah, lovely, ja, lovely. It's my Paulo. Ja. Alzi Kevin. Tift direction. Min mala. Peña tiene. Es Paulo ha es lane. Ara, ara, fe han ite kezat, quasi. Ja, Paulo. No fe, no fe, no fe. Vale, vale. Afla, ja, ja. Hey, bye. On you. Nice one, Kev. Ah, pa me, nice. Ato, një bako ka vej. Më pëtale këtik reloading, reloading, bishte po ma i mështë reloading ti. Odejt. Në check ja, në my right. Në check ja left. Da, më këtë pësese, gjëse që lë charge. Au, explosive charge. Pia mi, ta. E, tu në në a, gëdë anë në a, fejnë ja. Shmala, e, e dahnë. E, enti. Da me fejnë. Da fejnë. Nëse, ma dhe ki tri laj. Ta shtë në rastje. Fej, pa. Awe, fejt në mirë azat. A, Allah, adeni. Ta kelle bëjt. Wara së gjarë, wara së gjarë, jatë. Wara da u së gjarë të odim në azat. Aha, së gjarë kin. Në të kom ti du të duhë, sa. Më në hata kom. Fej, ta shëtë haja slejnë. A, du haja slejnë, kom. Në, sep. Në. Ja klea t'il ali hori një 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 një. Fërët, shurëta. Në të bëshë dhe, kja për gjithë, dhe u. E, au, au, quad bike. Quad bike side. Në ka vërari lak, Paolo, just in case i gjellu të. Lëllë e mëkin. Il fej. User in your channel, timed out. Ok, nara. Nësë kemë si gjerë më dhënë, e hënë i dhe këtë full mappa. Fejnë me la vla. E ma e këtar. O po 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 jetë gjithë në Paolo, jetë i lutë jelë Paolo. O rritë me la hëdhe i këtë kuazë një vla. E ja vla. Nice. Nice. Na unë. Ma fshë kënë që mi hore. Gjej mi hëkë. Ma nash, ma nash. Le, ma e tushë, ma e që hërë. E në lutë au të dhe stajtë. Le, a shë mi la fejtë fi, au, më shpush të danë. Ah, më vjen të jap fora. Ale, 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 kështu të vëshin. Oh, ka bes. Ale. Në të di fazë, a do vojta. Po sa të jap. Ju vjen sa jor. Na ke fini. Did you was all to? Na rah, na rah hilu. Ah, ta ke fini shit. Ato, ato. Stanno. Ato lul pandira.
Och fel stöd är det. Där kan inte jag stöd. Det stöd är en möjlighet för oss. Stöd är det. Och på pratet då, eller? Mina, det är man är till på sig. Vi missar ni för. Så fint att jag säkert inte förstår honom här. Jag har inte hyggen. Med till spara. Men stöd är det med mig. Med till spara. Med stånkin. Te, ce ai falit nou știm și jos City? Dar unde că au safe ăsta? Hai să așteptăm tăchi. Da? Să așteptăm tăchi. Nu, era mă stai aici, în locul de Anembis. Strider, harap. Dar, nu știu, n-a să pilotia în el, nu? اللوت اما هذا تيت الكشة كشة اما هذا ما نحسب جبرا فلا يا ما خلوش شان سايش بوي شان ما تك مش وحدك انت امي هذا سايش اما هذا امشو جول بوشيس دي سنكور ما هذا انت اصنا رخل او جيل سترايدر اينا ناش Nu știu ce ori bușez, ale mai arhom. Nu știu, mă, mișcă-l un chei n-au. Op, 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 am. Dar atu mit. Nice. Un blink mit, nice. Tif, nofsa 3 mit chiar. Aș dacă la sepke n-au lăni mista. Le, le, nofsa 3. Stai de harap. Mhm. Bușe. Super Hunter? A, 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 dușe ne dihem, smoke. Iena, iena. Nej, nej. Super Hunter, ja. Ja, väl... Kör ett antal. Jay, med fallback. Han är kall player från City 3. Och där kall enemy normal. Den som kör, nej. Han behöver inte se för mig till året. Stånda, den är inte på Reina, jag finns nu, jag vill strida detta. Ja, blir med fallback, med fallback. Åh, yeah. Kik sköt landet kråta på en nämning. Okej. Han är det sitt. Han är det bejs. Det är han tätt han. Det är det mig. Han är kanske för jag var sällt inte stån med. Hallå, Pep. Ja, tack igen. Ja? Abbe trollos. Det är allt. Det är gett stopp. Att ni sparar på i. Fast där, abbe trollos. Ja, jag vill ta. Controlgem și vedem de astea. Dar te sabio, am te canoni. Ma bidici din ia, si vedeti din ia, i bidi il basketball ăsta. Da, ia că e ce canoni. Ok. Ne vom bara să stăm. E, e, ap, e. I bidi la basket, vedea. Da, dar ma bidici sti hai din ia bar. Na, la asta. Ie mai de tilti. De le mușa li, e bis just în zoma mă biau. În lut e colo și. Strider GG. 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 Au. Men han tar rätt, hade han fint. Ja. Är det inga Jake? Nej, det måste jag inte se. Var är det? Ja. Jag vet att det är Badar. Kaveja. Trelekt. Hopp, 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 hopp. Jag vet inte, Kerti. Ja? Jag vet inte, jag kan inte vara svart, Dick. Han ser på Isiarshot, Aliko. Okej.
Uy. Nasıl ayrıca aslında? Kedi yok lüftü Allah. Naksı yapıyoruz. Ben pick up yapayım yaket neresi yapayım. Ya. Ey yapıyor haplayı. Tamam ha. Lele. Kim masa bir hil G3. İyi güvende feyin cırro. Aaaa. Sarmo. Lift to one. Madonna, hanno la fiamma in spugno. E 50 cade, dove mi sono andato a fare ti spara? Il gioco fuori sta ti spara. Ha, asloni, attenti. E 50 cade, vero? Le. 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 Tana io dal pick up. Tana, tana. Vai. Ma ti ha lì conta? Ah no no, right. Il pick up normale, eh. Allora, quello che ti ho spagnato. Non è che ci mi sa cara. Il pick up ha di fuoco, ha di fuoco. Ehi, lo chiate, lo chiate. Ha di fuoco. Ora, torri. Ah, ci sta da c'è vorrei, eh. Sta fede, mai. Il code, il code, andiamo a fare. 1-1-1-1-1. Ora, ora. Era buon niente. Dest? Yes. Iena, leader, what was that? Ambos, no. Nice. Ah, solo io, ah, solo Gian. Sì. Ehi. Alla di, che? Ci fatti io, lo vanno.